Jemi rikthyer në studio dhe tani do të flasim në fakt për degët e mjekësisë ashtu siç e prezantuam edhe më herët ku këtë vit, ndryshe nga viti i kaluar, ka pothuajse një përgjysmim të interesit të maturantëve në degët e mjekësisë për sa i përket universiteteve publike, sepse në fakt kemi vënë re një rritje të numrit të regjistrimeve në degët e mjekësisë në universitetet private të kryeqytetit. Në fakt është kjo me sa duket një mënyrë e maturantëve dhe të rinjve për të përgjigjur edhe prekligjit të qeverisë shqiptare për punë me detyrim për 5 vite në vendin tonë. Mirë, bisedën do të zhvilloj me shumë qytetarin, me dy stuarit tanë. Mirë se erdët, zotëri Angela, i drejtori i rrjetit akademik shqiptar. Mirë mëngjes, është kënaqësi diskutojmë jo vetëm interesin për kundrejt degës së mjekësisë, por dhe orientimin në tërësi për të kuptuar se cilët kanë qenë degët më të preferuara dhe si ka shkuar deri më tani regjistrimi. Dhe zoti Ilir Ali Mehmeti, mjek, mirë mëngjes, mirë se vjen. Për të folur me një interes ndoshta pak më të veçantë për sa i përket degës së mjekësisë. Çfarë ndodhi këtë vit? A ishte konkursi metoda e dur? Po këto i diskutojmë vetëm për pak. E nisim me zotin Xhelej. Deri më tani, si ka shkuar orientimi, çfarë kemi kuptuar nga raundi i parë? Ne mos gabojmë, raundi i dytë nis me 11 shtator, kështu që ne deri më tani duhet kemi disa të dhëna. Është akoma shpejt. Momentalisht kemi vetëm 3 faza që kanë përfunduar, sot vonë faza 4. E cruja është e mirë. Në 55% e maturantëve tashmë e kanë bërë zgjedhjen e tyre nga ata që kanë aplikuar. Krahasuar me vitet e kaluara, kemi progres pak më shpejt, është pak më shpejt në ecje, po ka të bëjë me numrin, me që numri këtë vit është pak më i reduktuar, kështu që edhe ecuria është më e shpejtë, por presupozohet që deri në fund të gjithë raundit kemi arritur mbi 85% të regjistrimeve të maturantëve që kanë aplikuar. Interesi, si gjithmonë ngelet mjekësia. Tu kemi edhe Ilir, prandaj. Mund ta vërtetoj. Por ngelet mjekësia, domethënë mjekësia e përgjithshme në Universitetin e Mjekësisë është e zaurur komplet brenda ditës 4, kishte ngelur vetëm një kuot në fillim fazës 3. Edhe tek universitetet private, zonë kështu të mirë, pothuajse ka zaurur plotësisht kuotat e mjekësisë përgjithshme. Me sërit mirë ka dhe West Balkan University në mjekësinë e përgjithshme plasë një thonë. Infirmeria është gjithashtu një nga degët e preferuara, kryesisht në rrethe, do të thonë në fazat e para fillojnë të ezauron kuotat në rrethe, Shkodra, Elbasani, Vlora dhe të tjerët. Dhe degët e teknologjisë, teknologjia e informacionit është duke ecur mirë. Arkitektura, do të duhet pasur parasysh që në fazat e para të regjistrimeve ecin shumë shpejt regjistrimet në ato programe që kanë pasur test. Mbase edhe për faktin që maturantët që bëjnë testin e kanë ndarë mendjen që do shkojnë atë degë, dhe regjistrohen shumë shpejt. Pastaj duhet parë, nga eksperjenca e viteve të kaluara gjithmonë ka qenë gara ndërmjet degëve të shëndetit, përfshirë gjithçka që ofron mjekësia dhe degëve të teknologjisë informacione dhe inxhinierie përgjithsisht. Zoti Xhelej, po kush janë degët, pra marrim anën tjetër të metalit, kush janë degët që sipas vëzhgimit që keni bërë deri në këto momente që flasim, kanë më pak interes për të ndjekur dhe studiuar? Është pyetje e përvishme, e përhershme dhe përgjithshme. Është interes të... Po, është dhe përgjithja ime përhershme. Patëm një prioritet, një plan të dedikuar këtë herë për t'i ndihmuar dhe financiarisht ata që nuk zgjidhnin ato degë të cilat ishin vit pas viti më pak të preferuara. Bëhet fjalë për kryesisht degët e mësuesisë dhe degët e bujësisë. Mësuesia ka ecur mirë për të thënë. Mësuesia lëviz ndër vite 8.5% e totalit të regjistrimeve për ata që aplikojnë. Do të pasojë kështu parasysh. Programet në mësuesisë kanë një ndryshim ndërmjet rrethëve, Tiranës, diku nga fillim vitet 2010-2012 patë një boom degësh në mësuesi dhe degë kombinuara, që ndër vit rezultuan të pasuksesshme, do të thonë kombinimin e histori me anglisht, me italisht, me degë tjera që ndër vite nuk u pëlqeu nga maturantët dhe këto degë kanë ardhur ose duke reduktuar komplet kuotat ose janë pezulluar një pjesë e tyre. Universiteti bujësor vazhdon të ketë atë numër që ka pasur me rritje të lehta, por do të marrë si paketë, do të thonë nuk është vetëm ajo që degët prioritare dhe pjesa e themi ndihmës që jepet studentëve nga ana financiare në fillim të studimeve. Kryesisht tendenca maturantëve shkon tek punësimi. Sado që të bëhet me pjesën financiare gjatë viteve të studimit, kërkohen edhe do degë që të ofrojnë punësim të sigurt. Dhe prandaj jese drejt mjekësisë dhe inxhinierisë, sepse ato të ofrojnë punësim të sigurt. Kështu që paketa që ka filluar të shqyrë, shikojmë se si sa rezultative do tjetë, do të ndikoj edhe në punësimin e tyre post studimeve universitare,
që do të kërkonte dhe ndërveprimin e ministrive të ndryshme në këtë fushë. Ndërkohë, mbetemi pak tek mjekësia, për të kuptuar se çfarë ka ndodhur këtë vit. Keni diskutuar shpeshherë, zot Ilir, për sa i përket problematikave që janë aktuale. Pra, nuk morëm një masë sepse nuk kemi problematika, por ai ishte masa në kohën e dur. Kemi folur shpeshherë për pagat në mjekësi, kemi diskutuar shpeshherë për dinjitetin e mjekut, për integrimin dhe specializimin profesional, se sa të jepet mundësia në Shqipëri. Por forma, ne kemi tashmë një listë miratuar ku këta studentë janë të detyruar të firmosin një kontratë edhe të qëndrojnë në Shqipëri, ndoshta edhe të papaguar, sepse ju keni thënë që specializimi në 60% e rasteve nuk paguhet. Ishte politika e duhur? Shumë e saktë. Pra, ne po ta nisim nga një, le të bëjmë një paralelizëm mjekësor, kur vjen një pacient, ka disa ankesa, dhe ti do merresh me anketat e pacientit duke e renditur nga më e rënda tek më e lehta. Kjo është renditja. Njësoj me çdo lloj problemi, pra janë problemet që duan adresuar, jo njerëzit, nuk janë njerëzit problemi. Problemi janë ato që janë vendosur mbi njerëzit dhe njerëzit pastaj bëjnë zgjedhje për të zgjidhur problemet e tyre në nivel individual. Kur ne flasim për qeveri, duhet ta mendojmë njësoj si një krye familjar i një familje, duhet të ketë një sens benevolent për familje, po në fund fare ka një autoritet. Dhe shef problemin. Problemet e i tham shumë qartë kush ishin, problemet e ishin pagesa. Jemi vazhdojmë të jemi më të ultit në Europë, pra ne kalon dhe Kosova. Problemi mbetet problemi ngritjes profesionale, doktoraturat 11 vjet e gjysmë mbyllura tek ne. Specializimet 60% e specializantëve janë pa pagesë, të quajtura kuota të lira term teknik, por nuk paguhen asnjë lek 4 vite minimumi. E më pas kemi këtë problemin e çështjes ku qëndrojnë ato në shoqëri, pra ky digniteti, roli i tyre shoqëror. Dhe kur merr një vendim me detyrim që nuk adreson asnjë nga këto pika, po për më keq të rolin shoqëror e bën dhe më ulët, sepse tani unë të kam dhe detyruar, patjetër që kjo nuk mund të jetë dot një zgjidhje e problemit. Nuk funksionon në asnjë nga problemet, nuk adreson asnjë problem, madje thellon njërin prej aks të problemit. Dhe kjo nuk është zgjidhje. Po të kishte dashur një zgjidhje të vërtet, neve me vite më parë kemi thënë kemi mungesa mjekësh. E kemi thënë shumë qartë, si nga ana profesionale, si nga ana politike. Sepse janë politikat mjekësore dhe politikat shëndetësore ato që të shojnë sot këtu. Dhe keni një raport që në vitin 2018 nga Shoqata Together for Life me Friedrich Herbert Institut. Që në 2018 është raporti aty që tregon shumë qartë kush janë problemet dhe sa është mungesa dhe sa shumë prej këtyre mjekëve janë duke ikur. Dhe nuk u bë asgjë, madje u mohua deri pak muaj më parë, nuk pranoi që kemi vakanca mjekësi. Dhe ky mohim i problemit të shkaktuar nga po këta njerëz çon pastaj që në fund fare hajde ti vendosim një arr. Tani hajde ta kuptojmë neve pse vendoset kjo arr. A jemi ne dakord që të ofrohet shëndetësia kudo? Po patjetër, s'diskutohet. Pyetja është, nëse ne kemi një person të smur sot, të cilit i themi kemi dy mundësi për ty, që s'kem mjek e zona jote. Njëra mundësi është vendosim një ligj të fortë që to mos t'i lejmë e zëm se ky ligj doli me të vërtet ligj, sepse ta pyesim veten tonë, Shqipëri, sa prej ligjeve zbatohen me të vërtet nga qeveria, nga njerëzit, nga organet? Jemi ne një shtet me të vërtet ka shumë ligj zbatues? Të t'ja bëjmë pyetje vetes, nuk po japim përgjigje. Qose ky ligj me të vërtet funksionon, to e suksese studentëve të ri që hynë si vjet, do mbarojnë pas 6 vitesh. Do duan edhe janë 4 vjet specializim brapa. Të papaguar. Do 10 vjet. Në 60% rast. Po pavarësisht nuk po marrim farë, po marrim nga aspekti pacientit, nuk i shef pacientit këto gjëra. Pra, ndoshta mbas 10 viteve, ndoshta i vjen një mjek tek zona e tij. Ndërkohë që po të mbështetej direkt për mes zi adresimit të problematikave që në folëm më parë, pra pagesa dhe shtytja, nëzitja, mbështetja e rritjes profesionale, do të kishte që në shtator mjekun aty. Pra ju e kuptoni që kjo politikë nuk është as për mjekët, nuk është as për njerëzit. Po për cilët është pyetja? Kjo duket se është një politikë që sposton drejt tregut privatizimit, që do të thotë privatizimi Universitetit të Mjekësisë. Ju e dini që më 23 nëntor 2022 ka kaluar një VKM, VKM-ja numër 741, që flet pikrisht për transformimin e institucionit arsimit lartë publik në ILPP, pra filloi PPP-ja, filloi të përmendet dhe në arsimin e lartë në universitete. Dhe një nga pikat kyçe që do dojë çdo biznes privat, që kështu i bjen, do thonë ky institucion publik, aset kombëtar strategjik, kthehet në universitet privat,
do shkonte aty ku do ishte kërkesa më lartë dhe çmimi më lartë. Çdo biznes këto do bënte. Fillimisht do ezauronte aty ku ka kërkesë më shumë dhe çmim më të lartë, që është pikërisht mjekësia. Se dikush do thonë po pse nisi nga këtu, pse? Se këtu është kërkesa më lartë dhe çmimi më lartë, siç u tha pak më parë. Prandaj duhet kemi parasysh shumë qartë. I bën punë kjo njerëzve, kjo nuk u bën punë njerëzve. I bën punë kjo personeli mjekësor, jo nuk i bën punë as personeli mjekësor. Atëherë do ketë një arsye tjetër pse është bërë. Pse është bërë pa konsultuar me asnjë grup interesi. Po të hapni faqen e Parlamentit të Shqipërisë, do shihni shumë qartë data konsultimit publik, shkruan asnjë konsultim publik. Pra një ligj kaq i rëndësishëm nga ana publike nuk konsultohet me publikun, sepse është bërë për interesat private dhe jo të publikut. Sepse ai ligj i përshpejtuar mund ta shihni dhe ne kemi qenë në emision dhe kemi folur këtë. Përmendja e faktit të detyrimit të bllokimit diplom është bërë qënë tetor të vitit 2022, ju përkojnë datat. Nuk kishte asnjë arsye që ta bësh të përshpejtuar në korrik të 2023, sepse ke nisur që pothuajse një vit përpara këtë mendim. Kishe kohën mjaftueshëm për të bërë çdo lloj konsultimi që nevojitej, por nuk u bë. Pse? Se ishte pjesë e një strategjie. Fatkeqësisht, dramat në arsim dhe në shëndetësi kur fusin durët në këtë lloj mënyre, se kjo është futje duarsh, sjell në probleme që ne do t'i shohim shumë afatgjatë. Është shumë e vështirë që ne vetë fillojmë dhe të rekuperojmë terrene të humbura kur dëmtojmë arsimin dhe kur dëmtojmë shëndetësinë. Fillimisht kemi dëmtuar arsimin ne. Dhe unë sapo dëgjova degët më pak të kërkuara mësuesia. Po kjo do të juve pak më parë, juve pak më parë kemi zgjuar ende interesin. Juve pak më parë that shumë qartë është transformu, unë nuk e ndjek sektorin privat të drejtën, tek vetëm të publikun, po that janë spostuar drejt sektorit privat mjekësi. Është shumë e qartë se çka po ndodh. Dhe shumë e qartë se çka do të ndodhë në afatgjatë, sepse në fund fare ditës, qofse neve, ne jemi pjesë shoqërie, ne flasim me dy kahe. Pra, mjeku nuk është një alien që vjen dhe implantohet diku. Mjeku don të shërbejë atij komuniteti, atyre familje, atyre njerëzve me cilën është rritur dhe është zhvilluar. Por është me dy kahe. Në qofse ti do të trajtosh si armik, fatkeqësisht krau tjetër pastaj do të trajtosh si klient dhe jo si pacient. Kështu që duhet kemi shumë kujdes kur ndërhyjmë në këto marrëveshje shoqërore ndërmjet profesionistëve ndryshme të njëjtës shoqërie. Zoti Xhelaj dhe Ali Mehmeti, dua një pyetje për të dy ju. Le të flasim pak për cilësinë e arsimit, që në dy kahe të ndryshme kemi dy mendime të ndryshme nga dy palë të ndryshme, por a duhet sipas mendimit tuaj a duhet të rikthehet dhe një herë regjistrimi në universitet përmes konkursit, pra fitimi i degës përmes konkursit një test në dhe jo me mesatare siç është tani? Si e shihni? E nisi me zotin Xhelaj për shkak edhe të rolit të tij. Po, konkursi, nuk ka se degë me konkurs ka gjithmonë. Do të thotë keni parasysh nga 635 programe studimi që janë aktualisht në ciklin e parë të ciklit integruar, 30% e tyre me konkurs. Mjekësia, arkitektura, sporte, arte, degë në universitetet private, po që konkurs dhe intervista që bën në universitetet jo publike. Kështu që ekziston. A është e mirë të futet këtë gjithë, falen pas konkurrencës, do të thonë ajo ato janë prioritetet e universitetit, se vendos universiteti që mund të marrë cilësinë më të mirë. Po gjithsesi duhet pasur parasysh që në total nga numri maturantëve të cilët aplikojnë çdo vit, ne lëvizëm shifrat 75-80% në publik dhe 20% privat. Duke qenë se matura shtetërore sapo mbyllet dhe konkurset do të jenë shumë specifike, mund ta bënte sens konkursi për të themi dekt saktura që janë, do nuk e pasur parasysh që matematikën e ke provim. Dhe shumica degëve inxhinierike bazohen mbi të. Konkurset do të ishin specifike, të themi për sa degë që do të kishe njohuri, kontroll njohurish për një dy pjesë të kurrikulës të paramëstarit për të parë nëse këto do kishin efekt për cilësinë e studentit në studimet universitare. Në rastin e mjekësisë, sepse janë disa programe të kurrikulës paramëstare të cilat përfshijnë formulën e prodhogaritjes dhe kombinohen bashkë. Por do të pas parasysh që përderisa dhe vetëm universiteti i mjekësisë vetëm 30% i dha peshë konkursit, kuptohet që pesha më e madhe vjen për studimet, më thënë për rezultatet e gjithë gjimnazit. Kjo që konkursi është suplementar, mund të ndihmojë, mund të arrisë cilësinë deri në farë vlere, po për marrëm rastin më të mirë që është mjekësia, e rrit vetëm 30%. Kështu që ne do të bëjmë kujdes që të forcojmë sistemin paramëstar, të kemi themi nxënës maturantë cilësor të cilët na vijnë nga cikli paramëstar,
Mësuesia do të jetë e fortë, siç e thash, nuk është se mësuesia është e pakërkuar, mësuesia është nga degët e kërkuara, por do të pasur parasysh që është me një numër të mbyllur. Do të thotë që ne kemi numër të caktuar shkollash dhe një numër të caktuar mësuesi që dalin pension dhe duhet të zëvendësohen, duhet të zëvendësohen, duhet të ripërtrin. Dhe për tash më mirë që numri të jetë i reduktuar sepse për sa kohë më gjatë rrin një mësuesi pa punësuar, aq më shumë do duhet punë për ta riformatuar atë, për ta rifutur në sistemin pronësor. Kështu që në gjithë botën, për ato programe që janë programe të rregulluara ose themi profesionet rregulluara, numri i tyre është numër klauzës, që thotë numri i mbyllur dhe rregullohet ndërmjet daljeve në pension, kërkesave që vijnë nga një tregu i mbyllur dhe aty që hynë në sistem. Zoti Xhelaj, para se kalojmë edhe tek Zoti Jali Mehmeti, si e keni parë protestën e studentëve, jeni pro apo kundër nismën, si e gjykoni? Sepse kontaktuar edhe nga ne kuptojmë që ata që do detyrohen të vendosin përpara një kontrate do të marrin masat e tyre, bojkotim mësimi, do të ketë protesta, por do duhet të shohim se çfarë do ndodhi. O më mirë pjesën e mjekësisë, po flasim për profesionistët. Unë e shikoj më shumë në lutje. Le të flasim si një qytetar i thjeshtë, mjekësia nis për qytetarët. Them diçka, pastaj për studentët, domethënë çdo lëvizje, çdo përpjekje e ndihmon sistemin. Edhe themi lëvizja studentore e vitit 2019 solli disa ndryshime që ishin për mirë. Gjithsesi, çdo shoqëri e hapur ka nevojë për protesta, por kryesore është që ne vetë si shoqëri të reagojmë dhe ta përmirësojmë ato procese ose ato themi nevoje që ka vendi. Thash, në protestën 2019 solli një pjesë rregullimeve, u rregulluan një pjesë proceseve akademike. Dhe duhet ta konsiderojmë një nga më të suksesshmet. Po, u futën rifutën bibliotekat digjitale që kërkoi prej shumë kohës për studentët, u futën antiplagjatura, pastaj u kaloi universitetet dhe tash do të jenë universitetet që punojnë mbi këtë për të rritur cilësinë e tyre në prodhimin e profesionistëve të rinj. E drejtë, duhet të presim për të parë çështjen e protestës, por le ta imagjinojmë pak se çfarë do ndodhi pas 10 vitesh. Po, a do ketë Shqipëria mjek, Zotë Ali Mehmeti, pas 5 vitesh? Ne jemi në rënje të vazhdueshme me mjek, numri më i vogël i mjekëve në Europë për 1000 banor. Kështu ka qenë dhe kështu kemi mbetur dhe jemi në rënje. Herën e fundit që është raportuar në 2016 në Organizatën Botërore të Shëndetësisë, është thënë duket 1.2 mjek për 1000 banor. 3-4 fish më pak se sa mesatarja evropiane. Dhe përderisa është bllokuar raportimi në 2016, garantoj nuk kemi shku për më mirë, se të kishim shku për më mirë do ishte raportuar gjithçef. Apo jo. Dhe ne dim faleminderit që nga 16-a e këndej nuk është se kemi pasur shtim mjekësh, kemi pasur vetëm largim mjekësh. Duhet të kthejmë një moment tek ajo pyetja që bëhet për konkursin. S'pari një herë duhet kuptojmë çfarë situatë ndodhemi. Situata ku ne ndodhemi është që të rinjtë tan hikin në mënyrë të vazhdueshme. Largohen në mënyrë të vazhdueshme se u ka humbur shpresa këtu. Ndërkohë që vendet universitare janë pak a shumë njësoj, nuk është se ka pas diferenca në kuota. Prandaj kjo, kur bëhet fjalë për konkurs për të hyrë, kjo duket i çik për të qeshur, sepse vendet po ti shihni juve ka më shumë se sa çka student gatshëm për me studiu këtu brenda Shqipërisë, se ti vitin e kaluar ikën 10.000 student nga burime zyrtare këtu. Elementi i dytë, ama që ka një farë vlere, është që ne jemi i bërë një shoqëri fasadash në çdo lloj aspekti. Dhe një problem i madh ka qenë nga fragmentimi, shkëputja totale e sistemit parauniversitar me sistemin universitar. Dhe të vinë student që supozohet me 9.9, 10, 9.8, pra mesatare të mrekullueshme nga gjimnazet, dhe kur i provon në vitin e parë të universitetit, kupton që diferenca është e madhe dhe për këtë po ju jap një fakt. Nga 3200 të aplikant vjet në mjekësi, si vjet ka pas 1800, nga këta 1800, 800 nuk erdhën provim fare, do të thotë një problem patën dhe me provimin, dhe nga ta 1000 që u futën provim, mesatarja e rezultatit ishte 60%, ose 6. Ka patur një rënje në dy nota, mos gabohem. Unë po ju jap rezultatin në një test të bërë nga Ministria e Arsimit, nuk është bërë nga universitet, nga bërë nga Ministria e Arsimit për nivelin ku duhet tjerë, studentët e 9.9-10-ës shkuan në mesatare 6 dhe 1000 vetë është kampion i madh, kjo vlen. Do të thotë që sistemi parauniversitar ka një problem shumë të madh në këtë lloj drejtimi. Kurse nëse mundem, kam kohë për pjesën e protestës. Jemi në minutën e fundit. Në limitin e kohës. Po, ju do të jeni i pranishëm në një protestë bash? Protesta është e studentëve, ata do ta bëjnë. Doni t'i veçuar? Un shoh çdo lloj proteste pozitivisht, sepse një shoqëri që të quhet shoqëri që funksionon, tre gjëra ka që të mos quhet diktaturë, tre gjëra ka.
ka një opozit politike që kene dhjetë se qëfar është bërë, që është sulmuar me dhe që të mos të egzistoj, ka një media të lirë që ne dim fare mirë se sa e lirë është media në Shqipëri, e mendoj vetë njerëz që në gjojnë këtë moment, nuk po ju a them juve, po ja them njerëzve, a ka një opozit të shëndetshme, a ka një media të lirë, a ka një shoqëri civile, pra kjo pjen pjesë ke shoqëria civile. Jo se mungoj të tre elemente, ne kemi vendosur shkojmë diktaturë, prandaj unë do të mbështes të tre elemente sa frymë kem. Do të lëmë edhe një qeveri që të funksionojë duhet të shfrytëzojë burimet njerëzore kur ka mungesë burimeve njerëzore. Ju kujtoj që edhe diktaturat kanë një qeveri. Edhe mbretërit kanë një qeveri. Shoqëri demokratike kanë dhe këto tre elemente, do thot opozit, media të tjerë dhe shoqëri civile. Qofse nuk kam mjek më, çfarë duhet të bëjmë, qofse gjithë mjekët po largohen. Kemi shku me këmbët tona në diktaturë. A nuk është duhet të shkojmë me këmbët tona drejt fundit në një farë forme? Rumania, shtet evropian, ka pas tjetër probleme ne. Hikje masive të mjekësh, i mbështetëm fort financiarisht dhe profesionalisht, deri në nivelin që për ata bënte sens dhe u ndal hikja masive. Po kemi shembull edhe brenda Shqipërisë. Se ne dhe këto rol modelet pozitive nuk kemi qeft i shofim. Ky modelin i blokimit e kontrolum vetëm në Afrikë ishte. Nuk ishte në Europë. Ndërkohë, për shkakun që mund t'i japë qendrën e shërbimit të urgjencës kombëtar, Shqipëri, nuk dëshirojnë mjekët ikin nga aty. Punojnë me shumë qef aty. Pse janë mbështetur ekonomikisht, profesionalisht e me radhë. Pra brenda Shqipërisë ke një model. Një model suksesi. Merre këtë model dhe hape në shkallë kombëtare. Ndoshta kemi gabuar drejtuesit në dikasteret ndryshme, ndoshta ky drejtues duhet të ishte tjetër kund. Gjithsesi zotë Eli Mehmeti, në qoftë se të gjithë mjekët na largojnë, unë vërtet kam frikë për gjyshërit dhe prindërit. Është më së vërtetë, dhe jo vetëm për Tiranën, por për gjithë Shqipërinë. Ju falenderojmë shumë për tonet e qytetarisë dhe për këtë bisedë këndshme, gjithsesi për të kuptuar një problem real ç'është e vërtetë.